Debati brenda institucionit nuk e ndali Lirmetën. Të paralajmëronte drejt për drejt kreun e Bashkisë së Tiranës për vendimarrjet ndaj opozitës. Po e paralajmëroi dhe i herë gjithë policë, bashkiak e policisë shtetit. Zbatoni ligjet. Të mos përfundoni si policë të Mubarakut nën këpucët e popullit shqiptar. Kaq. Për ABC Veliaj foli jo vetëm për Metën, por edhe për arsyet e largimit nga institucioni të frymës së re demokratike. Në rast se presidenti i Republikës në një gjendje të rënduar mendore dhe ta përdorosh si fortet e lagjeve që i zgjidhin gjërat me dhunë ndaj policisë, më duket një fyerje e madhe për inteligjencën e Tiranës në vitin 2021. Pra, prona është e bashkisë, urdhri është dhënë dhe është zbatuar nga të gjithë pa përjashtim, partia e fundit që të këtë zbatuar, pirri fortin e lagjet për të konfrontuar, po nuk është kjo Tirana 2021. Sali Sheu shkoi edhe më tej me paralajmërimin. Këto zyra janë të FRD-s se nuk ka burr nën mbi tokë që mund t'i marr ti tjetërsor. Për opozitën largimi nga godina i FRD-s ka prapavit të qartë politike, ndaj solidariteti nuk mungoi me Bashën dhe Vasilin në zyrat e partisë. Humsi bëhet i rrezikshëm ditët e fundit. Është ajo që populli shqiptar njeh si luju bishës së plagosur. Sot po i them bishës së plagosur që nuk ke shans ta trembësh dhe ta friksosh popullin që ka vendosur të të largoj me vot me 25 prill. Nuk ke shans ta trembësh apo ta friksosh opozitën që ka marrë mbi supe misionin për të përfaqësuar vullnetin e gjithë qytetarëve për ndryshim. Nuk janë thjesht zyrat, po janë lirit për cilat nuk ka favor dhe nuk kalon dot njëri. Dhe në qoftë se duan të përballen në këtë lloj mënyre, dhe të përballen, i presim dhe di shumë mirë se sa zoti jemi ti presim e tua tregojmë vend. Sipas ligjit për partitë politike, të gjitha subjektet që marrin më shumë se 1% të votave në zgjedhje kanë të drejtën që të marrin zyra për subjektet e tyre në institucionet shtetërore. Në proceset e mëparshme zgjedhore, FRD i ka marrë këto vota. Nga prilli 2016, FRD e drejtuar në atë kohë nga Bamir Topi u vendos në këto zyra, për të cilat sot që është në koalicion me opozitën, Bashkia i kërkon që të largohen.